Ey, yo, Mr. Vinny, Mini, without Travis Pack. Okej, okay. Mr. Vinny, Mini, without Travis Sud, kena me shpjegu, dhe me thonë, një realitet të hidhun, nështëta për dikën, realiteti për shembol është, qysh menon që ka me ndodh, edhe qysh ndodh në realitet, apo kuptoni. Nëse nuk e kuptoni, këshërni videon vazhdim, inshallah ju kam ju pëlqy, merrni popcornat, merrni çajat, merrni atu, merrni këtu, edhe këshërni videon. Like nëse ka pëlqy që kjo video, like nëse të pëlqen. Shikën të kënë shumë. Telefon të shohim se se cila lis sa ka marr nga o pivo ma herda o me me hi ade ade ule shtu ule o bab do na me t'kallzu e ku marr nish se e ke marr nish ku e ke marr nish në cilën gjond ty ben matematik. Aj, të gjodi e mëse dhe një shio për nëzonë sa vrej. Hajt, hajt që kanë dhëmë tonë e lui, këm jetë era, qa më mi mësëm për nga. Hajt. Tu bo me një kër pedikër jom zhë dit. Po kom një për senin ton po është shumë weak. My bitches jom savet smokin o... Shui bre? Po, bab nuk folja. Heq takësh. Lejloj me t'bab, po du me t'kallzu diqka. Qka dhe me m'kallzu ashtëm? E ku morë nish, në test. Matematik. Matematika. E u bis video, ora, mongë, rahim, se ta f*** pa nëmën. Po që e ty beshtu o qaj kom fti dhe pa për që ata të thira qaj kom fti dhe speca të rshi ngëj me të shkri pa pa oh, your boy's looking good. E mërë e zëtë shalla ka bo nëjse në momi nëjnëj pite me mishën. Hej, Serdi, oli e fulli ma vuna. Ciao, kisu. Hajt, hajt. T'folja, hajt. Ma me rëdhane. Qa ke bo me hongër nëj specialitet tonin a nëj sena, a? Pa qëfar specialitet e mëre kap qatë dhe pasër të par djefit e ki kap haje. Ty po të bëj specialitetan. Ti me të me të bo specialitet. Ek! Hej, unë e pi marë porët për kofet i meri porët për cigaret. Hej, Valjan.
pe peshe cigone, na? O, pov zuti që si kalzon bobit. Ullu, pov zuti që si kalzon. Jo, më stani se si kalzoj veç, pëse s'm ke kalzo mu, unë si kësha kalzo kërkujnë. Stani se si kalzoj. Hajt pro, se on e veç i la me tirë, di shka më dufte, po rasja, hajt. Shqeqer s'pi kalzo. Shtu va. O, ku je bab, qa vone? Qa niva diqka më kalzaj vlojet. O, vallojnë bab. O, dalë po mytë na dikun. Ejo, që kjo ke videoja kom kif, deri sa e gjirova shumë. Nëse dëni me po halok si video sh, like, subscribe, edhe comment, edhe follow në Instagram, valjoni vibes. Kalzani ideja tuja, do me thonë komente, që si loj video është që është me bo, tek me bo, për shambull qëfar lojit që si video është me bo, për shambull në ku mbo qëto që është me ndën edhe që është ka me ndu, tafti komento për shambull fenat njëtën rolli, djem njëtën rolli, apo kuptani di që është që të komento një pusht edhe shihemi video në tjetër, shpërndoni sa ma shumë pozitivitet edhe dashuri ndër mjet veti. Shihemi video në tjetër. Ciao, ju dua ma të mjetjeni.